Pamje dhe raportime që sa po pat, ku një grua Rome është sulmuar dyher radhazi brenda pak ditëve, janë pikërisht rezultat i misinformation. Që regulim informativ kë që në këtë rast u përhap fillimisht në rjetet sociale, e më pas si shkak jo profesionalizmit rënë prej edhe portale e mediat të ndryshme, të cilat vazhduan të keq informonin publikun pa ndonjë qëllim. Rast kë i vitit 2019, është një shembull konkret se sa mund të ndikojë misinformation në opinionin e publikut dhe ku mund të arrijnë pasojat e tij. Se si kanë rënë prej një numër i konsiderueshëm i audiencës, e sidomos të miturit, veprimet e të cilëve degraduan në rrahje brutale kundrejt gruas në fjalë, e tregojnë edhe raportimet e disa mediave online që keq informuan mbi rastin. Si ky lajm pati edhe shumë të tjerë nga mediat e ndryshme. Me tituj që nxisin panikun tek publiku, e po ashtu me një përmbajtje të paverifikuar nga ana e gazetarëve. Në këto lajme pretendoi se një burr i veshur si grua po vidhte fëmijë dhe se ishin një rjet që bashkë punonin në diçka të tillë. Por që të gjitha këto më vonë u konfirmuan si të pavërteta. Megjithatë, raportimet e tilla lanë pasoja. Këto tekste ishin të shoqëruara me elemente hiperbolizuese, e pa unë bështetur në ndonjë mburim zyrtar. Pra, tekstet të shkruara pa as edhe një deklarat të policisë mbi rastin konkret. E pikërisht për këtë, edhe një stilet dues, si audiencë duhet të jemi kritik ndaj asaj që na servohet nga mediat. Po, nëse e analizojmë këtë tekst, vërehet qartë se nuk ka ndonjë mburim të sigurt ku po bazohen informacionet të cilat për këtë shkak nuk mund t'i pranojmë si të vërteta. Edhe kjo deklarat e policisë nuk është se po na thot gjë. Nuk është se po e konfirman asnjë një informacion të dhënë në këtë tekst. Asnjë detaj, asnjë fakt. Thjesht udhëzim për të kontaktuar policinë në një komunë tjetër. Asgjë më shumë. Në raste të tilla, në këtë mënyrë ne duhet jemi vigjilent që të mos bien prej e asnjë lloj çrregullimi informativ, përfshirë këto misinformation. Misinformation është informacion pjesërisht i gabuar ose qorientues. Pra, misinformation është informacion i rrem, por jo me qëllim për shkaktuar dëm. Njerëzit mund të bien prej e keq informimit kur nuk arrin me i verifiku, apo nuk arrin me i kontrolu të mëton informacionet të cilat i lexojnë në për media të ndryshme, apo në për portale, të cilat nuk dihet se kush qëndron papa tyre, edhepse si veprimtarit e tyre e llogarisin informimin e publikut, ku shpërndajnë përmbajtje të ndryshme të cilat duhet të verifikohen se a janë të vërteta apo jo, si prej e kësaj në mediat sociale kryesisht, shoqia bjerë prej e keq informimit, po futet në gazetarinë në farforme për të verifikuar apo për të kontroluar përmbajtje të informacionit të ndryshme në sferën digitale, të cilat plasohen në platforma dhe platformat të ndryshme. Mënyra më e mirë është kur lexojnë informacione, sidomos nga portalet e dyshimta apo fasat të ndryshme që nuk janë shumë të njohura që e informojnë publikun, që me i marrë me dyshim ato përmbajtje dhe me arrit me i verifiku, në mënyrë që me pasë kjo, kjo informacion që po shpëndohet, a është i vërtet apo jo. Me shiku përmbajtjen, me shiku a ka autor, me shku datën e publikimit, se dhe në përmjet datës arrijet më manipulu, se shpesh lajmet e vjetra plasohen si aktuale. Bëhu i ditur për median, mëso të dalosh informacionin e besueshëm nga misinformation. Dyshon, kontrolo, verifiko informacionin para se ta pranosh si të vërtet. Debatoni me fakte, jo gënjeshtra. Diskutimet konstruktive ndërtojnë një shoqëri më të mirë. Ti ke fuqi ta ndalosh misinformation, verifika dhe ndaje me përgjegjësi.